أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بسنتهم اليوم الدين وبعد الله نفع برتي أن ديم كن الله سبحانه وتعالى وزن رغنة تدريت نقاكوش أهوم درسات تسلن الأنت هومبر نقاكوش أعوذان رغنة تدريت درقوين صلوات محمد عليه الصلاة والسلام familjes të pastër, shokëve të ndershëm dhe gjithë ato të ecin dhe e ndjekin në rrugën e tij me përpikshmëri. Mbyllën e radhë të parë, ju përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Selam aleikum ورحمه الله وبركاته. Duke lutur Allahun me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të sura, që këto minuta që do të kalojmë së bashku Allah subhanahu wa taala të bëjë të bërë shëshmet, bëgashmet dhe kur dalin para tij na peshojnë peshorën e veprave të mira. Falenderojmë Allahun subhanahu wa taala që na mundësoi të kthehemi takimin tonë javor që kemi ditën e ajte me shpjegimin e librit Veçoritë e Tauhidit. Elo sallallahu që ky kthem të jetë kthem i mbarë i çetshëm i beqatshëm dhe i beqatshëm. Inshallahu taala sonte do të flasim për një temë që është prej temave shumë rëndësishme në çështjen e besimit në qëshën akides. Do të kjo temë është prej shtyllave imanit. O shtylla e gjashtë e imanit, që pa ta, imani është imangët. E është fjala për besimin në caktimin e ti. Besimin, imanin në kaderin e në kaderit Allahut subhanahu wa ta'ala. Pa po të se robi du të me plëcu këtë kusht për i kushtëve të imanitë për shtyllë për shtyllave të imanit. Jo në imani ka gjasht shtylla, është besimin Allahun, me lajket e ti, librat e ti, pejgamberet e ti, besimin në ditën e fundit dhe besimin e caktimin e ti. Ka orë në handit pejgamberet sa selëm o përmenë, caktimin e ti qofti ëmbël apo i ithë. Kaderet Allah subhanu wa ta'ala, ndonë i herë jonë të ëmbëla, e të këshme për ka ka që ju në të të ista. Hajtë për shambull, dhe këshme në formen një ka që logaritës i ombele dhe një i istë, shpejtë. Kushe dendë? Hmm. Ha? Vdekja, ka deri? Istë, i ombele, shalë, më martu. Këtë martu njëre jo, ka Jo më bel, po në kalimin e kohës me po me të sprovu zoti me qëfar se i su zavëton të bot me e ith se se e ith tja. Dhe më thonë, besimin e kaderin Allah subhanu wa ta'ala është prej është prej kushtëve të imanit. Nuk bot imani i robit të mamë, po e besu saktimin po e besu saktimin e ti. Allah subhanu wa ta'ala në ka tërgu për mes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për rëndësin e kësaj shtylle, ku i ka përmend Allah të barë ka utara për mes pegamberi s.a.s. që kanë anë hadith, gja shtyllat e imanit që i përmend, ka, ka anë hadith pegamberi s.a.s. i ka tërgu arkanul iman, shtyllat e imanit, që jonë gja shtë thash, el imanu billah, me besu Allahun, me, me besu melaiket, me lajket, me besu librat e ti, pegambert e ti, ditën e fundit dhe kaderin e ti qofti ëmbë i khajrit apo i shërit. Ha, që tash, كان يقول أن تؤمن بقدره خيره و شره دو ترسمتين من هناك لذلك لم يبسوط تساقطين من نتية خير و شر و من ترسمتين من هناك لم يبسوط تساقطين من نتية شوفت أولاً بل هذا قد إقت هناك حديث يقول لنا قبل أن الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بقدره خيره و شره كان صحيحين حديث كان من قلب أمام بخاري të muslimit për me e kuptu dashurit e mi ka derin Allah Subhanahu wa ta'ala caktimin e ti nëse i kuptojmë që ta shë to katër shtylla katër se ka i ka katër shtylla katër erkanë që to ta të me kuptu atër e te ke plëcu imanin në caktimin e ti edhe pastaj pas kuptimit këtu në katër gjerave jetat bote let let është me tu optonë se krejt jeta e robit si në qëto katër gjera. E para, shtylla e par e kaderit, rukni i par, është dija e Allahut absolute. Allahu din gjdë gjë. I din edhe ato gjëra, të më thonë, pa ndodhë, Allah i ka ditë që shkanë me ndodhë që kjo përfshin elmin e ti, dijen e ti absolute. Allahu i ka dit gjërat, që ndodhin, që kanë ndodhë edhe që ndodhin, i ka dit para se me ndodhë ato si kanë me ndodhë. Kjo që ka të regon, që ka të regon në vetë vete, të regon do më thonë precizitet dije, edhe dije e absolute, do thotë Allahu të asgjë, Allahu të nuk i fshehet asgjë, Allahu din gjdo gjë, e din të kalumen, e din të ardhmen që a kome e din tashmen që a ndodhë, e din Allah o dhe ata që s'ka me e din Allah o ata që s'ka me ndodhë, po sikur se kish me ndodhë që s'ka me ndodhë. Për atë Allah subhanu wa ta'ala në ka të regu në surën e në amë, a jetin 5 të nëndë, që shka thotë Allah të barëka wa ta'ala. Bade a u dhubillahi min e shëjtanin rëgjim, wa indahu me fatihul gajbi, la ja'lamuha, إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب إلا في كتاب, إلا في كتاب مبين فالله تبارك وتعالى تشلسات تشلسات افشهت سيوه janë vetëm të ati. Me fatih u lëgajib, qelsat e gajbit, i din kosh veç, Allahu Subhanahu wa ta'ala, nuk i di kush posti, a i di qka kon të tokë e ndetë. A i di për zhë gjithë që bje, të të dhe s'ka kokër në thëllësi tokës që është, veçem se a i e din do më thonë ata s'ka kokër në thëllësit toke, s'ka të njomë, dhe të thotë që nuk është shënuar në librin e ti, për që dhe më librin qëka është, kush e din? Lohil Mahfudh. Lohil Mahfudh, është gjithë gjithë shkrumën. Tash shkëm e përmendë hadithin, kur Allah subhanu wa ta'ala e ka kriju lafsin, i ka thonë shkrujë. Shkruj, ka thonë, që ka me shkruj, a robbe, shkruj, ka thonë, me ka dirë, shkruj, caktimet, kretë, që ka më konë e që as ka më konë. A thonë, gjithë është të shkruj me. Kur robohë kjo, kur ka ndodhë? 50.000 vite para se me kryu toke, qelë. I që pa existu te, që që për Allah, për Allah, Allah mundasë, këtën tema, njështë nuk kanë shumë qeshë me i nditë tema shkencora, ma tema shkencora, dhe që shionë këto temat emocionale ti fryn gumat pak tak pak ne grop të shpërthejt guma dhe pash ama temat elmi tamam elm do të thon elmi që është që duhet me kërku robi ato është që kur të mësën a uftën, a të bënë me pas që ndryshmëri. Para arsy, shqe që subhanë Allah i ladhim, njeri që i ka dhije, kër i kuptonë këtë ajet, شتبس مطاري يتن رحتي كردين الله بسط شبثت الله وعنده مفاتيح الغيب شيء ستفشى تسيت غايب الله لا يعلمه إلا هو نكدي ناسكوش ربستي يعلم ما في الأرض يعلم ما في البر والبحر دنش كان دورن توك إذن ديت وما من سكوبي سكبي فلي جثة شيء شيء بيان أو عيد qoftë edhe një kokër thellë në tokë atje më shefë, ma jedin ato. Qoftë një e njomë, apo një e thotë, është e shkru Do Dhe më thonë, librin e ti në shkru gjithë qka, lohen më hfudhë. Ta shmirë. Kur thamë Allah i ka thonë lapsi të shkruj, 50 vjetë para kryu tokë e qilë. Tokë e qilë. Kur i kryu te ule, aja vlejnë, tash shkru njeri pas kretë kësaj, me e lodh veten se çka ka bu bë me mu çysh ashtu qy... s'po thonë ne mos me planifikuar njëri nuk po thonë ne njëri që mos me imar, se, i marrë, i merr se bepë të kët a jo njerëz janë disa njerëz po lodhën apo thonë lodhët për sendit që nuk e din dhe do të thotë valla unë po mendoj pa e kam djalin 14 vjet edhe po kur ti bën 24 ai aty do të më abuksto do mbas dy ditëve, Salatu ala gjenazë me e thirë, hadim ja falë gjenazën. Këtër mëre, këtër mësërë dhe dhëtë vjetë, ëj, kush, e, s'ka, papa, e gjeli. Njeri lodhë, dhe apëton, për atë e lodhë vetën me diçka që nuk dina ka me mbri. Ama i që e besën të aktimin Allah, subhanu wa ta'ala, tamam, a jetën, jetën ti, se se në rahati. Jetën në rahati, se e dinë se gjdo gjë është të ndijin Allah, subhanu wa ta'ala. Gjdo gjë është të ndijin Allah. Do shtylla e parë, rukni i parë është, dhja e ti absolute, ان الله سبحانه وتعالى علم الاشياء كدي جرت قبل وجودها باراساتوم اكزيستو الله يكدي جرت باراسا ما اكزيستو الشطيله الثانيه او الركن الايمان بان الله كتب كل شيء في اللوح المحفوظ اه ذا كيرشو ممتنسنت الثانيه تقول بسيمي الله ان الله قشكر كل شيء في المحفوظ جد يشكر اللوح المحفوظ فقال الله تبارك وتعالى أن القرآن ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماوات والأرض أنك أدنته أنك كديتورته ومحمد سأل الله دي شكاك اكزيستان دي شكاك اكزيستان أنشيل انتوك أنك أدنته سأل الله دين شكا اكزيستان توك انشيل بس الله تبارك وتعالى إن ذلك إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير اي ايو اش دو مثون كون تو كن شي ذا كريت او شنوان لي لي لوح المحفوظ ايو پر الله ان اليت اصايت الله ما اصاب من مص... ما اصاب من مصيبه في الارض ولا في انفسكم الا في كتاب من قبل من قبل ان نبراها ان ذلك على الله يسير Nuk ndodh thot ndonjë fatkeqësi, Allah thot në tokë. Nuk ndodh ndonjë fatkeqësi në tokë, e as në trupin tuaj, hë. As në trupin tuaj, e që mos të mështë jetë mos jetë në shënime të Lohul Mahfuzit para se të ndodh ajo. Ja. Kjo për Allahun është shumë e lehtë, subhanallahu elazim. Shë shë shë, gjithë do më thonë, gjithë do gjithë që ka të ndodhë ty, para se me të ndodhë aja, jo shkun lohe lë mahfuzë, së ka me të ndodhë. është këru në lohën më se ka me të ndodhë, para se ti që mu kryu, para se ty me të ndodhë a musibet, nëse në smundje të ka godit fatkeqësisht, di e që ajo smundje tuka, tuka shkru të ka të ka shkryu ty para se ti me të artuja ajo smundje. Para të që qëtë, ashtë hadithin që e përmenda ma herët, që që thotë pëgjambetis inna awala ma khalakallahu el kalem, gjenë e partët që Allah e ka kryu, është فقال له اكتب افالوبس شكروي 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 افالوبس وما اكتبو قال اكتب مقادير كل شيء فالوبس شكام شكرو فاشكروي تسختيمة حتى تكون الصحاة دير انك عامل تشغل النظام هذوم داشوري تشكروي Zdo gjithë të ka shkru ty edhe mua, ta. Ti veç dush me lyp, du me lyp, nëse për shambull riski, a të ka shkru riski, po. A ma të dush me kërku riske, na, ta. Du të me kërku. Pastaj, shtylla e tret, është el iman o bimeshi e ti lajli kulli hadithin. Imani besimi në dëshirën e Allahut, në, në gjdo ndodhi që ndodhë. Na besojmë si ehle sënë në vëllë gjemaha, Allahu ka dëshirë. Kur dënë me bojnë diçka shka ndodhë, kur zënë nuk ndodhë. Dishta e kanë muhë këto me shqiet e kanë muhu me shqiet u Allah, e kanë muhë e kanë muhë ato. E kanë muhë pëse, me mendjen e ti, ka thonë kjo përgjasim me krijesa, se krijesa dojë që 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 Po sa është dorë e tij ajo që ka dal. Dikush kish pas shef tash me ko sultan, po smundet me ko sultan ajo thon. A e don apo? E Allahu çka don ajo ndodh. Edhe çka s'don nuk ndodh. Allahu thot në Kur'an: "Wa ma tashauna illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima." Po ju thot nuk mund të doni gjë pos nëse do Allahu. E Allahu është shumë i dijshëm edhe shumë i urdhë. Domethën asgjë nuk ndodh pa dëshirin e Allahu subhanahu wa taala. Para të njëri, kër e kuptan këtë dashurit e mi, që ka shumë më rëndësi njët në avyn shumë që kjo. Allah i ladim që ka shumë në avyn njët. Me kuptu se Allahu ka me shi e ka dëshirë që ka dan edhe nuk dan. Qysh? Tek po ka njerë njerë qysh lodhën a Se cëdhen, se cëdhen kena probleme edhe problemet në lodhën, se cëdhen. Edhe mua dhe juva, po. Ama dalimi ku është mes besimtarëve mu më mes besimtar, jo po besimtar, jo jo, besimtar, besimtar në ka të daldim si pas imonit të ne. Një që është i bindu më në Allahun edhe e se asë gjësë ndodh, po le e ta jetën rahti, e dhe din apëtan. E që nuk mundet me ndodh asë gjë, po le e subhanu wa ta'ala. Po le e në së ndodh asë gjë. Ka në hadith për gamës asem ka thonë si kur se njerës dhe dhe gjenë, la ilahe lë Allah. Njerës dhe dhe gjenë ka thonë mu bo bashk, me dash me ta bo të mirë, po Allah s'dan me të e mirë, nuk të e mirë. Po si të kurse njerës dhe dhe gjithë mu bo bashkë, me të aboli të keqë, me të butë keqë. Po Allah u zdo e me të godit të e keqë. Së të godit e keqë, më tonë. Së të godit. Atërë, a, para Allah unë po thomë. Pas gjithë kësoj, që gjithë gjithë është të ndore në Allah, pa po lejën e ti së ndodhë asë gjithë, pa po dëshirën e ti së ndodhë asë gjithë, a meriton robi me e tu dhe të tëtë në depresion, me e tu, si kusë në një loj, ha men, një me që ka ka më bo, që ka ka më bo Abdullanti, beshtetun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Partë arsit dashurit, e mi na kena shumë nevoj me i fol vetës në këto pika, me u shpirtin ton me këto vërthyte. Vjetën e rastin e Ibrahimi të alesera. Ibrahimi alesera, kër i ka thy kër i ka thy i a ka vujt me ikë? Ha? A ka vujt me ikë? Ka vujt me ikë, me thy i dhujt, a dhujt me kërëja. Për s'ka ikë? Për qës ka ik Ska ikë se e ka ditë që asë gjësë do të falenë Allah, subhano. a e ka ditë që Allah unë e ka rritës? A përse e ka ditë që a i ta komu bëllë faqu me probleme, a e ka ditë që komu e postë e lashe? A e ka ditë që ka, kanë ma orë ata, kanë me pitë, kanë kushkë i thaj zotë, në të ashtu ndodhe, ja po? Tha, o ku brajim kushkë i thaj zotë, tha, vetër i mërë e ka të që këj madhe, ja kishë i të kishë marë kamëzën, ja kishë virë në qafë, tha, këj ka thuj, a që shmëre? Ku mundë e tha këmi thuj, që që tha, e ju tha që ta pjadhuron, ja? Përdej, sa për dhe i sa kësë përbëj ka bithy Zotë atë ju për adhërën ja Ata re kuptu që Ibrahimi ka thë Që ka borën që shë ndodhe edhe në nxarën Edhe zë në zjarën e urdhën me që në zjarën Që që shë i tha Allahu zjarët Ja në arë kuni bërda në selama Tha o zjarë Bëhu tha Bëhu tha te që ka Freski Jo i ftaftë me ngri, jo jo, freski Edhe shpetim që ta baba Ibrahimit, kërë ardhë kër dhe dini në gjarën, kërë Ibrahimi ka qenë në zjarë ka qenë, a ardhë i rëha fru të zjarë, baba i veqaj që e ke që i tha, largohë për me, e distancohë për me, e tha, një emë rëbbuke, rëbbuke ja Ibrahim, tha, ah, sa sa zëtë mirë kiti o Ibrahim, se e po në krej që spekoll zjarë, dhe është para vendot zjarë i spekoll, ama edhe më shirikind, që baba Ibrahimit ishte i dhujtarë, tha, një emë rëbbuke, Ibrahim tha. Sa zot i mirë zot i tha o Ibrahim. Dhe me kështë pëtëru në ty. A me Ibrahimi a.s. E di kështë se në gjodha zë gjodha palene, palene Allah subhanu wa ta'ala. Kështu ishte edhe kështë edhe rësulli janë sallallahu a.s. Qëka ndodhi me hijgjëretin e ti? Më shërkin dole në thanë qëka? Kështë e prunë kokën e Muhammedit? Kokën e Muhammedit. Edhe kokën e shëqërusit të jebubek i ka qëka? Një qëndeve të kuqe. Në çit devet kuçe bara sot me këto Mercedesa tipa të matriç jona u thon. Në çit Mercedesa tipa matri po thon ti zavolit ton. E ke pas sot çitën ka derë si çmime, kush e profiloli, kush e zafiloli, çka ka çpore kështu. Gjatë jo këto. Ky adet u thon. Edhe çka vet vet ngjarja unë unë i procesoj po afromit te Ramazani. E, të mundohemi me përjetur Ramazani më i Kur'anit, po pa për fatë kesh ka plët musliman hinë në Ramazan, së ditë, ola së di arabisht, mos desh me lezu arabisht, lexoj Kur'anin shqip. Po të njëjtën kohë merr edhe nektarin e volosur të xhenetit, lexoja jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Sa kimu knaç. Në vetë jetë shkrimin e pegamberi s.a.s. Në momentin e hijretit, në ka të rëgu vetë jetë shkrimi pegamberi s.a.s. Si o shkon e bubekri i shqëtsum. Se jo dini, kur ka orë lajmi për hijret, Ardi, janë ardhë, janë bogati, kanë shku në herë në shpel, janë më shef, se që shtash më shirkët e kanë qiqmimin, kush e prunë gjallë apo dekom, një qënë deve ku që i ka, edhe unesen, basi që unesen, dështun më shirkin së më të zonë, e më hecë ke rrugës, tu dhe tu, të të heri delke pe gamberi s.a.s. për para, herë shkajke, prapa, herë delke, nëndjatë, herë të ke nën të majt. Pejgamberi sa selam kur apo Abu Bekri ti bëk të lëvizje tha o Siddiq. O Abu Bekr. Çaki ti po lëviz herë për para, herë ndjat, herë më hem prova. Tha ja Rasulullah po më kujto të çu mundën më na or për para, po dal para te që më ka put parën. Ka herë po vin mendja sa ta vi bim bosit, po dal mas. Ka herë po vin mendja sa vi ka ona e djathtë në po dal ka ona e djathtë. Ka herë po vin mendja sa ta vi ka ona e majt, po dal ka e majt. Çka i tha? Tha ja. Mosu so, shetsa o Ebu Bekr. Se pejga me sot, e dike si së ndodha, zë gjopë alejnë Allah, subhanu wa ta'ala. Edhe në shpel, kër ishen, që i tha Ebu Bekr? Ja Rasul Allah, kër erdhe në mushrikin me i sure këshyrë në shpel, tha so, ja Rasul Allah, nësa ata i këshyrë në komë të veta, kanë më në po. Ka në të rasmetime, o dri dhe Ebu Bekr pej, jo që tu dhe Ebu Bekr për vetën, po tu të për pejgamberi s.a.s. Ama që i ka thonë pejgamberi s.a.s. La të Al Allah dhe registraj fjallët Mu lezu dhejni të kiametit. Ha, idhë e kulu li sahibihi, la tahzen inna Allahe ma'na. Ha, mësë trishta, mësë friksa, mësë ke frig. Qa? Inna Allahe ma'na. Allah është mene. Allahu është mene. Se Rasul e ka dit, se nuk mundet me gjodh, asë gjopale në Zotit. E qa i Zotë, që aje ka besu se së ndodhë paletin i asgjë, aje ka thonë bën hijret. Qështu të të mi kuptu mesajet hynore, kur zoti ty të ka thonë, ka lyp prej te dhe prej meje me bo një pun, ti bën atë punë, edhe nëse njerës të kundërshtojnë ta, edhe nëse njerës me ty spajtojnë, edhe njerës nëse ty të etiketojnë, të maltretojnë në të ti bën e atë. Qaj bon Bilal ibn Ravahes, Bilalit? Bilalit? emur umeja e tërturejke. E tërturejke, aja për thëke, ahadun, ahad. A e thejke, kelimën të të uhidin, të thëke fjallën, la ilahe illallah, muhafët rësullu. Kjo është dashurit e mi, kuptohet edhe e kuptan mirë se gjdo gjë është ndore e Allahu subhanahu, subhanahu wa ta'ala. Edhe shtylla e katërt, الايمان بان الله اوجد مخلوقات وحده هذا كشو مرنسي بس يمس الله سبحانه وتعالى يككريو جتا كريسا جدا جوش تكريم بي الله سبحانه وتعالى فرات الله فقط القران الله خالق كل الله خالق كل شيء الله اشكريوسي اجدجيا الله اجدجيا ككريو دوشتمي Gjdo gje Allahu e ka kriju, kriju si gjdo gje është Rabbul Alemini, kur i kupton qëtu katër gjera, e kupton se di ti sti as Gjosif pastaj e kupton se aj do të tëtë ka shkru gjdo gje, pastaj e kupton se aj ka dëshirë, edhe e kupton se Allahu është kriju si gjdo gje, ti e tonë rati. Do le tonë rati, qysh që pe përkthej shpejt. Pe, pe qesën praktik, këto katër erkane, katër shtyllat e kaderit. Kur Allahu ty të ka urdhru me një urdhër, me e bo, e ka dit Allahu atë urdhër, asë e ka dit? Po, kur ti atë urdhër e ban, a hup? Jo, se ajtë që të ka urdhru me e bo ato, Ai e din ty çka të vjen pasoj. Që ta nga shumë gjëra që i bojmë nësat, kër i bojmë, dikuj doken të patë kuptim ta. Tha të ashtë janë nisi folë për gjennetin, thush gjenneti, o kështë, ej, që gjenneti, kështë e ka po gjennetin, po mërë e ka po, kështë e ka po, e ka po pikrejesa me Resulja, a.s. Po dhe si mos me pa po kri, pikrejesa me Resulja, a.s. gjennetin, në ka folë Allahu për gjennetin, e Allahu ka dhije për gjennetin, e din që është gjennetin, e din që ka ndonë gjennet. Për atë na e besojmë Allah subhanu wa ta'ala. Për, për atë na urat e Zotit i qojmë vend se kem besim në Allah subhanu wa ta'ala. Pastoj, kur të në ndodhë di shka, neve një jetën tonë, të ndodh pse ne e trajton për shambull, fatkecia kur ndodh a është i parabot besimtari me jo, me jo besimtari një ohë. Dy ju ndodhë e njëta fatkeci, ama besimtari e kanon me shka? Ma me kolla i lakë me lehtësi se edin se o kone shkru me përton, pa i me caktimin e Allahu. Pastaj, ajë besimtari e tonë në rahati, pse se edin, Allahu është ajë cili ka dëshirë, kur dënë me u botë i shka bohet, kur dënë zbotë, i alënqeshtin Allahu të ja dërzënë. Edhe pastaj, besimtari e tonë në rahati, se stu këtë për asku i për krije, pse, se Allahu khali kukulli shej, şey, se Allahu është kriju si gjithë dhe gjejë që është bjotut krije, se sa ta është e kul islami ibn i tejmija, rahmetullahi alej, ka thonë, wala e khafu, nuk tutet dikush për një krije makhluk, përveç sajt që e ka zemrë në smut, e ka zbut më në smut me një fakë. Zbën njeri më të të krije, sa da këtër. Po të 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 kuj? Krijusit. Kjo dërejgja në po, që kjo është imani hak në Allahun subhanahu wa ta'ala. Sa Allahu të barëka wa ta'ala, dashurit e na ka tregu në librin e tij famlar, na ka tregu domethën se ai Allahu te baraka wa taala thot o tashauna illa an Allah, inna Allah kana aliman hakima. Po ju nuk mund të doni gjë pas nëse do Allahu, Allahu është shumë i dijshëm dhe shumë i urtë. Pastaj ka një hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe ky hadith na tregon se shkaku i lumturisë, shkaku i lumturisë Apo se bipi për njeriun më çin i lumtur çka është, kush e din? Njeri për format i lumtur di çka është. Ha? Me praktikimin shka... e çfarë? Praktikun di çka. Njeriun e bën të lumtur, çka e bën të lumtur njëriun? Besimi pedim, po çka ma? Më në detaje. Po, po është ajo. Ja. Allahu në ka urdhuru për veprat mira, po. A në ka urdhuru. E veprat e mira, sebepi që ka fitjon? Kush ban veprat mira, ai e ka marrë sebepin me arritëkan lëmëtërinë a Allah Subh'ana wa Ta'la. Lëmëtëria ja, është, do shurrit e min, veprat mira. Po po veprat mira, s'ka lëmëtëri robit, s'në dhetë me gjetë. E tani Allah subhanahu wa taala veprat e mira jo sebeb për me arrit robit të lukëduria, veprat e këshia jo sebeb për me arrit robit të dëshprimi. Përgambe së sëmë ka thonë, e me fa kullu, mu jesërun, mu jesërun li ma khulli ka leh, ka thonë punani, përgambe së se se cilit do t'i letësohet, për ata që o kërihu, Allahu këpër. Qëta do t'i me o, ja rabbi, t'lu për më mërmandin tonë, ja rabbi, me mbopi aty ne çim ke kriju për, për vepra të mira. Ti kush e kriju për vepra të mira, thotë. Allahu billahi kjo këto me marr praktik me shiu të njerëz, e shë, Në njëri i dashurum punë të mira, nën stop bon punë të mira, e she se Allahu ka kriju për punë të mira as njerëz. Jo ndonë as njerëz as çka, ai tjetri vesh kesh, vesh mrapsh. Para të pegamë sot, po nani se cilë, se do të lehtësohet ajo për të cilën është kriju. Pastaj e ka lexu e ka lexu ajetin pejgamberit sallallahu fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassir fa sanuyassir lil yusra wa amma man bakhila wastagna pastaj thot ka lezu ajetin sa per at çe per hir Allahu tot Allahu te baraka wa taala e ka nga Allahu dhe dëshmon për vërtetësinë do të e nëse e për e nëse bukurës besimit, dhe më thonë, është fjalla për dëshman besimin, e dëshman imanin, në ne, thotë dhe tja letësoj ma qka, se në jesë si ruhu, fe se në jesë si ruhu, li ljusëra, dhe tja letësoj më punë, dhe tja letësoj leta. Allah i besimit dashurit e mi, të abon jetën të letë. Besimtare ka jetën e letë, edhe pëse, aj me probleme, balafachot me sprova, nuk ka njeri pas sprova, po që shëtash edhe njëherë, dalën besimtare që që i te i kalën sprovat, për jo pavesimtarit. Se Allah Subh'anaHu wa ta'ala është kriju si gjithë dëgjeja. Ta është dikush pundet me thonë në këta, edhe me këta përdu me e përfundu, të mirë, po, Allah e ka krya dhe Allah të keqen, e ka krya Allah të keqen, ajo? Allah është kriju si gjithë dëgjeja. A e keqja nuk i atribot Allahut. se nuk ka, Allah nuk ka kriju të keqe të pa fund. Qështë nuk ka kriju të keqe të pa fund? Mirë, që unë e pi marrë dy shembol me e kuptu, sherrin, të keqen sherrin, a është Allah i kryu si sherrit? Po. Sa hadithi ka ardhë, a dhe në opërmen një hadith, që të kush mundit me ndëgju hadithin e marrë një farlej kontradite, hadithin që e përmend dhe uh, edhe autori librit uh, e, përmend përmen këtë uh, hadith që thot e, uh, le bejke vësa adejk, o lë bjedejk, të përgjigjëm ty me kënatësin dhe tërmirësin, dhe është të nduar tuja, le bejke wa saadejk, wa shërru lej i lejk, ndërsa thot, e keqja nuk të akon ty. Allah Subhanahu wa ta'la nuk ban mjë atribu e keqja, dhe thunë që Allahu ban kesh, Allahu nuk ban kesh, Allahu është kryu si të ki, të keqës, e ka kryu. Ama si kurse, ama nuk ka shërë, që në to vesh shërë ja, ka, të një haka dole. Që e unë e për marë, dy shemë i për për me kuptu. Zjari, është kajrë a shërë? Ha? Kajrë. kajrë. Ja, unë e për thëmë shërë. Zjari është shërë në vetë Ama A është shërë i tëri? Jo. Me po me marë me kallë një shpi, o shërë. Be marë mundë zë, o kajrë. O që ashtu asë E përdorë për të mirë, bëhet kajrë, e përdorë për të keqë, qëka? Bëhet keqë. Smundja. Smundja, a shërë, o, o kajrë. Smundja, a shërë. Smundja, a hinë në caktimet e ifta. A më ahë, a shërë e tëra për robina? Jo. Së smë smundja, robi, qëka? Pasot për gjunave, ngritët në dërëgjate, këndjelet, këndjelet, A për shërë nuk ka, s'pas ka shërë lullë, le ma ka thonë, nuk ka shërë mahda, shërë të posë, të qipër, jo, jo, ka kajrën, ta adhën shërë ka kajrën. E Allah subhanu wa ta'la, o khali ku kulli shëj, o kryu si gjdo gjëje. Po njerëz i pështilë dhe në krytë e të në avë Se kërë që e përme në avë tonë? me te e përdorë, mund është me kallë një njëri. Apo, o shërë, shërë është. Ama me të jetin zjarë, mundet mund zhenë familje, Më ndzej për i kaftit, për i ftaftit. A përshen të paska hajer. Së mundja, pasrën për gjinave, të ngritë në deregjate. Ek shtu, ek shtu me rado. Më thonë që kjo është do e mi e tëra rreth kaderit Allah Subhanahu wa Ta'ala a përse kaderit Allah Subhanahu wa Ta'ala kjo temo, tem shumë e fejl. Sa kanë kalu? Nuk me 34 minuta kjo nuk më përbledh, unë mundova vetëm të fol rreth katër shtyllave të kaderit. Që nëse çdo kuptohen se Ibn Qayyim rahmetullahi alayh e ka një libër që quhet Shifaul Alil. Fol për kaderin gjanegat. Dashur të mi kaderi Allah subhanahu wa taala Ibn Qayyim në këtë libër e tij Shifaul Alil e përmen një nisan interesant. Edhe këtë del madhështia Allah subhanahu wa taala. Fatë sikurse Allahu kishte me robit ajme i përcaktu caktimet që kalmi ndonë njëtë. Nja qitë një anë, thotë, edhe caktimet e Allahut Subhanahu wa Ta'ala në anën tjetër kishme i zjedë e robit caktimit e Allahut, Subhanahu wa Ta'ala. Dhe e ki po kanë është vinë caktimet, ty s'dinë. Nuk dinë avë tanë. S'përshanë, e ki po, për marrëveç si shembull, është një mollë e helmume. Ti dëndë dhe hongër, mollë është e mirë, apo? Aba është e helbu me. Allah të sakto për ty mos me, mos me hongër. Atë mol ka njerëz hidrot. Atë asë mujta me hongër me qatë mol. Ja, për thuj, alhamdulillah. Në është aty do këtë njashtë men e, e saj, i molën me hongër. Mol është e mirë, po ajo me helma është. Allah së dënë me të lënë ty mu helma. Që shtë e në dhe vendimet njetë. Ka njerë ti do me morë një vendim. Ty do këtë rrë. Oh, Bëllën dyrë. Po kjo bre hajtë. Wallah ladhim, se cilën një jetën e ti ka e ka një provoj, që unë e pe përmendi për vetin, ja. jo. e kom përfundu fakultetin në Medine, kur kom apliku për magistratu në akide, s'pa talon libert akide, s'pa e lezu, apëtan. Pasha Allah në gjështë një, apëtan. Qasë shumë pa ta pregadit, që i thësha, s'po di që kam e më qitë, veshë më qitë që se s'ka pa e ka testin. Kure ndalë në bas testit, qashtu pa të ndodhë, o konë që ajo fazë kërë ma e marë, apëton, gjesh ka pytje të kohë, veç akidës jo kohë, që ato ka nërvinë edhe atje, vinë valë politike, që shto atë dhe në me të pranu, adhe ku kry, dën me pranua veç një kategorit njerëse, që shpo du me folë ma shumë në të pikë, edhe kërë më patë, së patë dalë pranimi, u patë amërzit shumë, dhe rrës, kësha qef me ndajt me dine, me mësun me dine, apëton, që se shaj e kry magistraturën, doktoraturën, Ama ta tham... Allahu me, me lëkë Allah like alhamd, o zët, falëndërim e të koshin ty, që së më ke mundësu me vazhdua. ja se, kom kry që tu në pej, jo bagistratur doktoraturë, po shumë që ka kom kry që Edhe kom kuptu pas një kohë se, ajo që ka caktu Allah Subhanahu wa Ta'ala për mu, ka qenë shumë më kajrë. Edhe ti dush me ditë se cilë, që nëse di vjenë, di shkanë të kondër të në asaj që ka ti e dënë, në nështoj me ne dhe thuj, ja alhamd, ja rabbi, Lek hamd, Se sigurt Allahu ja do me trut pin ndonjë sheri, ja don me përgatit diçka më të mirë për ty se ajo. Na ngutëm jeni anë të shtofta. A ma kush e kupton caktimin e Allahu subhanahu wa taala, mirë në thelb, ai e thon rahatjetën. Allahu na vof pe aty që i bindemi Allahut, punojm urdhat me urdhrat e tij, i nënshtrohemi atij, i dorëzohemi caktimit të ti. tij i dërzohëm i caktimit ti, kër i dërzohë të robit caktimit ti, atare e ka plëcu imanin e ti, edhe i lumi ai që ja dërzan qështjen e ti, Allahut Subhanahu wa Ta'ala, edhe njëherë për thamë, atu ka kem qëllu, o për mirësive të gjennetit, ku kem nga bua për me dhe shetanit, wa akhiru da'wana, anil hamdurillahi, rabbil alemin. E kom edhe një qështje, mësë ngotëni, se e kom një porosi, e kom një porosi prej, një vlaut musliman, edhe pësa unë e jedini që nuk marrë pytje prej tiktokit të këtëne, veç kjo që a i bëni jo këto, po më kanë borë i gjedhe, më kanë ardhë, jo veç për një person, për disa personave, edhe më ka, më ka përsërit njëtë këto, edhe përdu më i thonë shpejt disa fjallë, për një mesele, për meseleve që me të vërtet është bo pak problem në kohën tonë, Kanë dalë disa, kanë dalë disa persona edhe po i legjitimojnë do punë që shariati ka përcaktu regula për to. Për qa është fjala me erëzu për gjetsin e qikës. Martesa kër të bohët, njeri du të me e lypë qikën për i babes. Ta shkandal disa djemë të ri për që kjo bo fenomen, ta frajerat që po dojnë me i bo gratë e dyta, shko kojnë, i bo një gratë e dyta, po bo po gratë e dyta si bura që që ka hija, po Për me e dojnë, tash deltë të qka, kjo është qafira, po utan, ha? Baba vet, ha? Së namaz, qafira është, po utan. ku me e lypë qiken, ha që këtë lypë të hoxha, se hoxha buhet. E dytë mi frigu Allah, subhanu wa ta'ala. Kjo s'ka të bëj dashurit e mi, nuk ka të bëj me parimet islame. Edhe nëse baba i qikes, vilaja e qike e babes bjen, mësë me këshu në shtë avlave të namazli. Mëse pas babën musliman, du të me këshu e ka kanë vlaun, se ka vlaun, e ka migjen, se ka migjen, e ka dajen, e ka gjyshin, a përshë nuk vjen, nuk shtë të hoqa. Pse, pe, pse pe përmendi këtë dashurit e mi, se kjo është bo fenomen, që ka dhajt delë që të hathët, ka dole me që të komët, se po në nëzirë që të falë mikrofonin. Qa u bo fenomen? A thot, s'ka bo kufër në tagut. Qa dhe kjo qafer? Dë bënd të këfir, ta qka? Për me ta marë qikën tonë dhe nesër avtan. E kjo është bo musibet auton. është musibet. Pse se kjo që kjo me legitimu kurvnin. Që që kjo që saj po i thamë kështu, mi hek dorzat, legjitimimi kurvnis nuk është në nërysheve që, që e duhet më ofrigu Allah subhanu wa ta'ala, po du me jep një përgjigje në këto që me ndëgju, me ndëgju ata atje, ata të cilët do të thot kanë vepru kështu do t'i frikon Allah të dhe të dinë si ata që bojnë lidhje me dikon pa po dëshirën edhe pa po lejen e prindit pa po lejen e prindit le ta se ajo është kurvni ajo s'ka të bëjë me nikahin islam nuk ka të bëj me nikahun islam. Se dikush po lun me këto votë. Lun dikush me këto, që është tash neset ka të bëj të këfirë dhe ty edhe mu, ka me të në tje pa besimtarë dhe vjen të në qikën të ndë, të marton qikën të ndë me kanë, dhe të se e merë, u i laje në se e merë kush, i i gjamise merë. Pse se, krejtë ko kanë në fisin e seja ta, ma haremat pëthëmë, E saj, këtë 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 paska, ka dalit, lëpë njëse dështë ta i dojë musliman atë, jopëton. Ama është që është qëllimi të dashurit e mi, qëllimi shkurtu rrugë, të apëton. Se gruja e dytë në islam, lejohë të dojë, Allah e ka lejtimu. E ka lejtimu, Allah subhanu wa ta'ala, ama e ka regula ka, apëton. E jo është dhe që është e leju me në islam, në du të me bo, tradita vendin ton, shumë zare pranon kë, këtë punë, apëtonë. Me shku me i thonë ti një prindit, a i sot do më konë muslimani mirë, me i thonë, po dojë me ta marë që të qikën tonë, dhe këpë do me marë dhe dyjtën, a pëtanë, bajgimon du të me pasë për me pranu këto. A petë përdojmë, kjo e le nuk mundu të me ndalu, asko shë, a për mi shkurtu këto punë, kolaj, kolaj, edhe tash kanë njësë për fatë keshë, në kanë njësë mentaliteti i pa besimtarve, se vajza kur kalonë bas 20 vjetë, dhe ka vajza plë Po ik pi babë, sa i kbibob, e, saj, baba vetë shkret çaj din me ma u martu ose u martu çka ja, ka bua s'ka bua. Po bashkëtojnë me sa dha të njëjtën kohë. Para të arsyë do të thonë ti frigo mi Allahu subhanahu subhanahu wa taala. Çe kaç nuk po flas më shumë se do të shtaktë do të marr në temë e po e premtoj që inshallah taala pas Ramazanit kem me marr temë e trajtu këto me kuptu çka janë kushtet e martesës. Çka nën në kupton martesa? Cila të kushte duhet më i plotsuani ajo për më martu. Tokë on kreçi na kenë nevojë me i ditë edhe me i ndëgju. Allahu na dhuroft mirat e dynjasë të ahiretit, edhe ne ju falenderoj për pjesëmarrjen juve dhe këtyre këtu që po na përcjellin. Inshallah Zoti na bashkon në xhan xhan, ta kohëm inshallah taala. Ta në një javë tjetër me të njëjtin orar. Nëse ka dikush diçka më pyet, turnoni.